Drejtori i turizmit dhe zhvillimit ekonomik në prezent Haxhi Seferçaj tregon se tashmë kjo drejtori ka nisur implementimin e strategjisë turistike duke veçuar faktin se tashmë kanë filluar se funksionori 3 infoqendra turistike dhe se janë shtuar edhe numri më i madh i vizitorëve për qytetin e Prizrenit duke ofertuar edhe pos monumenteve të trashëgimisë elemente të tjera shtesë si panajire të ndryshme dhe organizimin e festivaleve, po kështu edhe takimet tani më janë shpeshtuar me shoqërinë civile ka porositur Seferçaj. Numri i turistave ka qenë në rritje këto ditë në bazë të informatave që kemi përmes këtyre infoqendrave, për arsye se ne kemi proces verbal në to ku zakonisht turistët të cilët lajmërohen ato e bëjnë një regjistrim, pra nga vin ata identifikohen në një formë apo tjetër, për arsye se ne dojmë të dim cili është fluksi i turistëve në vendin tonë, në këtë rast në Prizren. Sidoqë të jetë, unë kam pritur një fluks më të madh të turistave, më thon drejtën, për arsye të eventit të Dokufestit, por nuk është vërejtë që është ndonjë ndryshim pak më i madh, domethënë ka ndryshim në fakt, po jo aq sa kam pritur. Domethënë kam pritur që numri i turistave në këtë rast të dyfishohet për shkak të eventit internacional të Dokufestit që konsiderohet që është një i rëndësishëm veçantë i artit kinematografik. Me gjithë thatë, unë jam i knaqur me fluksin e turistëve në Prizren, si do të qoftë ne du të angazhohemi maksimalisht që në vitet tjera fluksi i turistëve tjetë edhe më i madhë. A i pastaj ka dhe një mesaj të fuqishëm për faktin se Prizreni tashme ka marë primatin e qytetit më të vizituar dhe këtë primat do të vazhdojmë edhe në të ardhmen me angazhime shtesë dhe të palodhshme që Prizreni të jetë qytet i vizitorve sa më shumë të vinë jo vetëm nga vendi, por edhe turistë të huaj të vizitojnë këtë qytet të bukur me monumente të shumta.